gjëra tjetra. Sigurisht, i kam kritikët e mi të artit, familja gjithmonë është kritikët e mi të artit. Cila është kritika që të bëjnë më shpesh? Më shpesh për sa i përket punëve apo për kur kam intervista? Se pas ka vek shumë dhe ashtu. Po ka. Po mirë, këtë duash. Kur tek punët, sidomos vajza e vogël thotë ke shumë ngjyra. Domethënë ndoshta nga mosha duan këto ngjyrat e errta, ngjyrat e tokës. Ndërsa kur jam në publik apo më thonë që flet shumë tani, kështu që po si të bëj mami, mos të flas fare kur më pyesin thuaj. Po, kështu që po ne jemi artist, duam flasim edhe me mimika, me duar, por gjithsesi ka të bëjë me karakterin e gjithsecilit. I kam dashur që të merren me art, por kanë zgjedhur fusha të ndryshme. Vajza e madhe, ajo ka studiuar juridik, commercial lawyers, e vogla për IT, kështu që janë dy fusha të ndryshme, por gjithsesi artin ju a kam ushqyer që në vogëli, por nuk donin të bëheshin, të mereshin me art. Kështu që i kam lënë të lira të zgjedhin profesionin që duan dhe bëjnë më mirë.